për një fizikus më të mirë të policëve në të ardhmen dhe për kushte më të mira të tyre për trajnime, Drejtoria Rajonale e Policisë në Ferizaj nga sot ka sallën e vet të sporteve. Kapiteni Mehmet Ali Hajdini tha se kjo palestër dhe aneksi me pajisjet për fitness është mundësi e mirë që policët në përgjithësi të jenë më të përgatitur gjatë kryerjes së detyrave në terren. Ai gjithashtu tha se kjo sallë do të mund të përdoret edhe për klubet sportive me një marrëveshje paraprake për orar. Faleminderit, besoj që do të ndikon shumë pozitivisht në mbajtjen e aspektit fizik, do të thonë qëndrueshmërisë për gjithë policët, për gjithë zyrtarët policor, ku në kodrë drejtorisë rajonale të policisë në Ferizaj janë ndikon rreth 500 zyrtarë policor, edhe do të ndikoj që në aspektin e qëndrueshmërisë, mbajtjes fizike shumë do të ndikon. Jemi marrë vesh në si staf komandues të drejtorisë rajonale të policisë në Ferizaj që në kodrë apo në sajet bashkëpunimit me komunitetin. Këtë sallë, në terminet e caktume, ku nuk do të na pengon neve si polici, do të ja mundsojmë edhe klubeve të ndryshme sportive që veprojnë kodër të komunës Ferizajt që të shfrytëzojnë këtë sallë. Ndërkaq oficeri për përgatitjen taktike të policëve, tha se palestra do të ndihmojë shumë policëve, sidomos në përgatitjen për testin fizik që mbahet çdo vit. Gjithë palestë, në kodër të gjitha njësive, janë të obliguar spaku një herë në vit ta kenë kryen ushtrimet fizike, kështu që besoj që do të jetë një ndihmës për ta, si për fitimin e kondicionit, po ashtu edhe për ushtrime të tjera, të cilat nevojiten apo raste të cilat ti përballojnë në jetën tonë përditshme. U bë ditur se deri më sot vetëm Drejtoria Rajonale e Policisë në Ferizaj ka një sallë sporti të vetë.